kërkuan hapjen e listave OSBE rëzon opozitën e re. OSBE nuk ka pranuar kërkesën opozitës parlamentare për ndryshimin e sistemit, me anë të së cilit synohet hapja e listave. Nëpërmjet përfaqësuesit të tyre në Shqipëri, Këshilltarit për Reformën Zgjedhore, Florian Hopdardi, OSBE, ka vënë theksin se procesi për ndryshimin e sistemit zgjedhor duhet të nisë një vit përpara zgjedhjeve, që do të thotë se është vonë për të diskutuar për këtë kërkesë, e cila është e panegocueshme nga opozita parlamentare. Nëse një shtet pjesëmarrës si OSBE-s vendos të ndryshojë sistemin zgjedhor, ne mund të ofrojmë mbështetje për procesin nëpërmjet të cilit kryen këto ndryshime. Ky proces, sipas të gjitha praktikave më të mira ndërkombëtare dhe të theksuara me forcë nga Këshilli i Evropës, duhet të nisë të paktën një vit përpara zgjedhjeve të radhës dhe duhet të jetë gjithëpërfshirës dhe transparent. Është shprehur Hopdard në mbledhjen e përbashkët të Këshillit për Legjislacion dhe Komisionit për Çështjet Ligjore, Administratën Publike dhe të Drejtat e Njeriut.